kati më mirë që ka devolli është Ponçara. Po më kanë thënë dobra, më kanë thënë baba. Jo, jo, nuk jo, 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 më kanë thënë mirë. Do, dobra. Amba, çfarë bën më? Pse jeni më të mirë? Je ka zemrë të mirë. Janë puntor, janë puntor. Jo, e di unë. E di unë, ne jemi më të mirë. Jo, më nuk jeni më të mirë. Ma mbush mendjen që jeni të mirë. E di që jemi të mirë se janë shumë punëtorë këtu në fshatë, janë shumë gjithë punëtorë. Të rejti devollit punëtorë, janë punëtorë. Tani pse jo ofendojnë të tjere? Jo, nuk ofendojnë, po fshatë jonë është shumë, ka shumë punëtorë. Mimi, po ta te ma të shprejë nun, leshtë, leshtë, e? Leshtë të ture, si ve kini. A ty pak më parë më nërën banorët që ajo është preja leshte e curës, ka dalë nga Ponçara. A si unë jam moshe vogël, i kam bejtër Ponçara. Se i kam bejtër, këtë duat të di. Faktik isu nuk kam pëtër, më të më dhejtë dhe nuk e di. Ha, më më i matë. Nuk e di. Ha, më më i matë. Ha, më më i matë. Që të imi, ne nuk e shajmë... Ishte një burë këtë, a Barjan Curaku? A, pra, ha, se ta. E, ali, bile ka pas atë Skënderi në kohë që shka qenë në gazeta, ta që ishte në Greqi. U, po, aha. Gazetar. E, një po ishte i vartëre, gjyshi, të vëmë i Skënderit. E, kur kërkonin të qka, e të që do marrë, të i leshte curës do marrë, se s'kishte, s'ti jetë. Dhe për ndaj kam vetë, po që atë i leshte curës. Curja ishte nga Ponçari? E pa eve, pa te. A, dhe për ndaj të që ke për të marrë, do me të në kërës ke për të marrë, asë i gjerë leshte curë. Po se e kanë të kështë për të atërëguar të marrë? E po shiko, kam betur shpreje që mbaje një mendë. Fevri. Po Fevri, sa vjeç ja? 82. Qofsh me jetë, po Rofsh. Si e njohur me gruan? Unë? Me dashuri, me dashuri. Ke përmarrë dhe brigatë. Me dashuri? Ua, po ju te me dashuri e një marrë. Me dashuri, me dashuri. Hajde, Hajde, të zazafë. Ashtë serioza? Ashtë lobë. Me dashuri. Edhe ti me dashuri e ka marrë? Po, pa tjetër, po unë kam patur brigatje këta, kërë e unë ashtu. Të jep të lejtë? Ti jep të leja, po ishte i rept? Pa, shumë i rept, e... Pu, për vete dashuron të ajte, për ju ishte i rept, e? Ku kishe parë kështu ti? Ku kishe parë, ti ku kishe parë? Po ku të akoshë, më jam kurioze, ku të akoshë? Po të brigatët me bimë ta që prave të arët, kur punonin, ja. E, po e në veri ishte shumë i rept në ju. Jo. Si u rritë të dashurit? Jo, jo. Dashurit të sinqerë, jo. Dashurit të sinqerë, jo. E, po tani shikon, da. Po ti ku e tako jo gruama? Unë? Unë e kisha në brigate gruam, po ishim edhe në shkollë në mesme në Miras bashkë. O, po, po, e, të tem nga Miras, edhe ti nga Miras i e kema. Jo, unë e kema nga Ponçara. E kam, e kam plakën. Po, dhimin në shkollë bashkë. Dhimin në shkollë në. E di qëfar mësova këtu, përveç atë shprejen, mësova që gjithë ju i pas keni marrë gratë me dashuri. Po, me dashuri. Pas keni qenë të rezikshë. Atere, kooperativa më shumë të mblisin kooperativa. Po mblisin në kooperativa, po kooperativa të mblisin dhe thoshtë të punoni, nuk është të dashuroni. E punoni, po e dashuroni. Duke punuar, duke dashuroni. Ja të punë, ja të punës. Po mi, ma mi, po ti ke qenë brigadier, si? Jo, brigadier, zvendës brigadier. Zvendës brigadier? Po. Je bërë pishmanë, po? Përse të bëjmë pishmanë? Që ke dashuruar? Ba, po, e dhe sot... Dashurojmë! Dashurojmë të qarë që me... Dashuria është e bukur? Dashuria e sinqertë, e regullë, do më thënë të mos... Mere sot lere nesër.
Shko divorca u pas. Edhe qa pita? I qa zhë. Po jamë të gjithë po divorcojnë. Qa mesajë do t'ju jepni këture të rinda? Kus po divorcojnë? Hajde. Ata që s'ka në mend, hajde, s'të vi kontë. Hajde që të të kemë këtu. Të për që të jetet po. Ajo që divorcojnë, sot është hipokrit. Në mirë mos u dashurojnë, se sa më dashurojnë, sot e i po divorcojnë. Ajo s'u e dashuri? Të kërish. Pa dashuri ishte. Do të tratojnë ndo njerë gruan? Asë njerë. Asë njerë. Si të të besoj unë të? Dash beso, dash më beso. Ti e djatëpun se më besosh mua, po unë. Ti do të tratoja. Kush me? Pa e ta që kam baruar, po të shkajmë dhe lulkat. O, unë ajo. Êshtë dhe lulkat, ta që qatë. Kur të ndajmë i fare, o, unë ajo. Do dhe më të kur. Që po flasë në bashkëshortin të të më ka shëtitur në përfshat dhe më ankojt për të. Dhe po, unë të di përse, përse janë të bërë? Ma ta më bërë një gruaja. Ne u plakë më tash. A, me shumë ato. I të bëm kafe, ta më thot gru bebet. Më thot fasulet, mi jetë me pipa. I të më pejtë të gjelë, më bëjnë gjelë tjetë. A, po, ja ta futur kopë. Po, ta vetë më ankojnë, ta me. Ankojnë? Pa, manë mësova që këtu të gjithë jeni marë me dashurë. Ka ishtë të mirë e një qënë, e? Të mirë. Ba, 50 vjetë të dashurë. Ka vetë të tjetë, e vetë të moshorit e tjetë, me dashurë të marë gratë. Katër fëmijinë e me dashurë. Mi pacë me jetë, të kini shëndetë dhe zë gjithë të mirë. Përëndetë. Ka ishtë të kini dashurë e të poncarës. E, me në kooperativ si dashuronit ju? Edhe punonit edhe dashuronit? Kuj tako je burin? Kuj tako je burin? Burin e tako ja me bëshëpi u me të rinë. Po, mos më duaj, e bërë fasula. O, zot, këto gazimet e shantë, ja, u nuk i një pa me fasula. Po, pasër ma një bedur. O, sa të mirë, shumë e buku shpia. Mësuam që të gjithë fja marrë me dashuri, që në kohën e Enveris që thonë dhe vetë banorë, të gjithë të moshuari që kanë më shumë se 54 vjetë, apo 56, me bashkëshortet e tyre, nuk janë pishmanë, nuk i kanë qepë të të rinë sot që bashkohen, ndahen, apo indrojnë ato gratë, nuk është gjë e mirë. Unë kam punuar atë që do të rrafë. Po do të them edhe ti greqi që kam punuar. Po do themi edhe një mesazh për ta të rinjt, që duhet i duan, ti mbajnë gratë, të mos i lënë këto çuprat e reja. Ajo është kjo, ajo është gjuna. Thuaj. Gjuna është. Për ato. Një që ta marrim, ta mbajmë dhe ta respektojmë. Ajo është. Po mirë, kur nuk shkon mirë me vetëm e një. Do, nuk je i detyruar të shkosh vetëm atë gjithë jetën apo jo? Ashtu është. Apo do ta mbash atë? Hajde. Janë shumë të lezetshëm, janë shumë të dashur, kanë një zemër shumë të madhe, të cilët edhe pse jetojnë ato kushtet e vështira apo me kamje, me skamje, gjithmonë buzëqeshin. Në fshatin Ponçarë, sa po janë futur në fshat, shumë i këpritës, më kanë futur në shpi, kemi trohitur gotat për të bërë gëzuar për këtë vitin e ri. Qof një vitin barë, realisht, sepse kemi kaluar një vit vështirë. Qëfar bëni ju këtu në Ponçarë? Qëfar bëjmë? Unë shkoj në Greqi. Dhe ta ne i vetëm si vit një kjo pandemi, janë vetëm. Në me tajnë emigracioni është i vetëm... Emigracioni është i vetëm. Qa keni ndo një shprej e këtemi? Këso në kam dëgjuar pa kam ardhur. Qa shprej si përshem? Një barsoleta, një batut, se që keni një omelesht e ture? Nga këto. Nga këto nuk ja thejmi. Nuk ja thoni, ha? Pa e keni gjuar? Me të zorime?
Me çfarë? Me dashurinë. Ora, po edhe në atë kohë kishe dashurinë, mos e thoshin që Enveri nuk ju linte. Kurse ishte me? Po i li unë pepek të atim, si u jam e kurarë me t'katra vje. Me qa vje, me t'katrë? Me t'katrë. Edhe vje ta, ku e ta kajo? Pshën frejurë. Ku? Me kurasme. Po në zvend, ku? A, në pasanë, sa të gajë. Na, në shqati ta. E, pas të ishemi rezikëshën ti. Po ti si dilje, maj? Po dilmi me që punonim në fushë. A, në fushë, ta. Sa ne të të dashuruar? Ska me mirë. E sa që fa, s'ka më mi e s'ka. E sa ko në endit të dashëruar? Ju zbuluar? 2 vjetë. Gua, po si ja keni bërë 2 vjetë në atë kohë të rinit? Nuk ju zbuluar të? Jo, asë i rinë. Asë i rinë, nësë vërë kërë marë, pasë e marë me. 54 vjetë. Pa që dhe shumë vite e bashkë. Je bërë pishmana për? Kërës? Jo, asë i rinë. Për te se ka i ka fëmijit të mirë, o zotit ti, o zotit ti. Në me tani a ka vlejtur ajo sakrifica që kemi bërë për njëri tjetëri? Shumë e sa, shumë, shumë. Qëfar nuk pëlqenë të kë zonja, ndoj një huqë në një gjë? A, zjesh papirë. Po ti? Më tani dhe, a, së ta njëri pa huqë e tani, unë jam nevrike për shembo. Kus, jo? Ne nuk kemi nevrike. Po ka njëri pa huqë? Jo, ne shemi. Ha, të mira, ka edhe huqë. Po e pra, po s'ka njëris perfekt, tani mos ma bëjë këshu, se qësë më pëlqenë mua, të themi realisht. Përri me sot dhe kësoj, e takon e përdej, u shimë të ty kësho, me dashoj e i me pasaj, ka që. Bemi dashuri? Bo, përsemi, përsemi, të atë ko, ku nuk dhe dashuri atërë me? Unë e sajtë e takësë, se të ashtë jeri. Mirë mjaftë, e të që, mjaftë, pa mirë. E shko të dhëtë? E do në shumë, apo të do në shumë? Zodë e ti. Se duha, se duha se ri. Kja është gjerë me e bukur, të shikosh dhe njerët që dura. Shumë e sa, shumë. Sa edhe e sytë me dërë mund. Ka që pasër, ka qënë kjo dashurisë më përpara, dashuroheshin, martoheshin, kryonin familje dhe shkonin gjatë sa shkeni shkuar dhe ju. Ndërsa sot, i mbajnë pak edhe i lanë. Jo, nuk, atër jo. Nuk e është. Po që i lejnë të shumë, dhe këtë kohë, që ndahen shumë? Që ndahen? Ha, pse, si e shpjegoni, ose keni kaluar dhe kohën e më pashme? Si e shpjegoni? U e sve do kështu, ka një tjetër pa e mërkëte, ka një dato tjetër pa e regruar. Ashtu? E pashtu, pa vetë pa e oshtë. Ka një dato tjetër pa ta e ashtu. A gjithë tjetër s'ka ishtë. Po kur e do një njeri, pësi mund të shkosh me një tjetër? Ti bi njeri u. Ti bi njeri u që e ka edhe. A gjithë tjetër nuk ka. Vetë pa aso e ka. Dhe gjithë me qa vjetë o një u këtu? Për sot?